Paraditën e kësaj të shtunë, 10 banorë të Ukrainës Lumit të Vlorës janë ngritur në protest për të disatën herë radhazi, me thirrje të shumta e pankarta në duar me sloganin Larg duart nga Shushica. Ata kanë kundërshtuar projektin e ujësjellësit që do të marrë ujin nga burimi i lumit Shushica për të furnizuar banorët e bashkisë së Himarës. Sipas tyre, ky lum është i vetmi burim jetese për këto zona që e përdorin edhe për aktivitetet ekonomike, por mbi të gjitha është edhe një atraksion turistik. Protestuesit i bëjnë thirrje kryeministrit që ta ndalë këtë investim prej 9.5 milion eurosh që do të dëmtonte të gjithë zonën. Detyrim e kam taks për gjelbrimin, taks për ndërtimin, taks për ndryqimin. Kam kushtet drejtë si ku qëtë nuk pas kam. Ja që këtu fillon. Rujt e lumit, që bërë nëjë me rrimara. Në lem pa uj, pa vaditur, pa... Do të vazhdoni me protestat? Por, për ujt. Mos nëjë marë, nëjë marë. Kundra jemi, e gjithë kjo zonë të ku deri në pëthuese në Vlorë, të gjithë pa ujë esim, tokat, kush do i punoj më pasak, që janë pa ujë tokat, gjithë atë kërë. Punime duhet ndalu, bilej e shumë zonë duhet ishë ndalu më shpejt punime. Nga ura e Laskos në Kuq, ku protestuan banorët e 37 fshatrave ku kalon ky lum, ata bën me dije se nuk do të ndalen deri në anulimin e projektit.